Për derisa bota është duke u përballur me pandeminë COVID-19 dhe mjekët po bëjnë një punë të mrekullueshme, atër neve na mbetet të qëndrojmë në shtëpi dhe të jemi të kujdesshëm për higjienën. E çka të bëni në kohën e lirë në shtëpi, Review ka mendu për ju. Në vazhdim, do të njoftoheni me disa nga filmat e kinematografisë botërore ku temë kryesore kanë epidemitë dhe viruset. Shumica nga këta filma janë të prodhuar kohë më parë, por që së fundmi kanë pësuar një rritje të shikueshmërisë shkaku i COVID-19. Review, sot sjell për ju një listë me disa nga filmat më të mirë dhe me një super cast aktorëve që mund t'i sheni gjatë kohës në karantinë. The Happening ka temë një kërcënim apokaliptik për njerëzit i cili arrin nga qielli i kaltërt me një seri vdekjesh të dhunshme. Përhapja e virusit ndodh në gjithë vendin. Shikoni filmin për të kuptuar çka mundohet të bëjnë mësuesi i shkencës Elliot me gruan e tij Alman dhe me kolegun Julian. The Day After Tomorrow. Pasi që klimatologu Jack Hall është injoruar nga zyret e SBA-s rreth shqetësimit për mjedisin, hulumtimi i tij vërtetohet kur zhvillohet një superstorm. E çka ndodh pastaj në film, shikojeni që ta kuptoni. World War Z. Kur ish hetuesi i SBA-s Gary Lane dhe familja e tij ngecën në rrjetin urban, ai ndjen se nuk është bllokim i zakonshëm i trafikut. Dyshimet e tij konfirmohen kur papritmas qyteti shpërthen në kaos. E çka ndodh me virusin vdekjeprurës, shikojeni filmin më mirë. Outbreak. Pasi një majmun afrikan që mbar një virus vdekje prurës është kontrabanduar në SBA, pasaj ndodh një shpërthim i madh në një qytet të Kalifornisë. Nuk po ju tregojmë krejt filmin, shikojeni vetë. Contagious. Kur Beth kthehet në Minnesota nga një udhëtim biznesi nga Hong Kongu, ajo me vete sjell edhe një virus. Dy ditë më vonë, Beth gjendet e vdekur. Së shpejti, shumë tjerë fillojnë të shfaqin të njëjtat simptoma dhe shpërthejnë një pandemi globale. Bird Box. Kur një forcë misterioze mashtron popullsinë, vetëm një gjë është e sigurt. Nëse e sheni, vdesni. Duke kërkuar shpresë dhe një fillim të ri, një grua dhe fëmijët e saj fillojnë një udhëtim të rrezikshëm në përpyje dhe poshtë lumit. Për ta bërë atë, ata duhet të mbulojnë sytë nga e keqja që i ndjek ata.